Do që jemi gjithmonë pra ambasisë fetare islame dhe reisul ulema Shaqir Fetaj, këtë deklaratë e bëri ambasadori Arabisë Saudite me seli në Tiranë, Faisal Gazi Ismail Hibzi, i cili ka qëndruar për vizit në basin fetare islame të Maqonisë së Veriut, në takimin me Nikoqinin, në reisul ulema Gjiafi Shaqir Efendi Fetaj, ambasadori shprehu besimin se kjo afërsi dhe bashkëpunimi permanent do t'i shërbejnë forcimit të mëtejshëm të marrëdhënieve shumë të mira, ndërmjet basisë fetare islame dhe ambasadës Arabisë Saudite në Tiranë. Paraprakisht palët në shkruajtë në memorandum për planimin e 25 ton hurma që Arabia Saudite i kishte bërë dhurat basisë fetare islame. Ambasadori tha se kjo nuk ka qenë dhe nuk do të jetë ndihma e fundit që vendi i tij ndan për institucionin e vetëm për organizimin e jetës fetare islame në vendin tonë. Ana tashrrah alyom bi taslim shahna min at-tumur illi huwa 25 ton min at-tumur. Vizita jonë në Republikën e Maqedonisë së Veriut është vizite bashkësisë fetare islame, e cila përkon me ndarjen e disa tonelatave hurma, prafërsisht 25 ton. Gjithashtu edhe gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit kemi ndarë disa pakë ushqimore, ku numri i tyre arrinte në 2400. Ne gjithmonë do të jemi afër bashkësisë fetare islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut, e në vendçati afër reisit të nderuar Haxhi Hafiz Shaqir Efendi Fetaj. Reisul ulema Gjiafi Shaqir Efendi Fetaj ka falendëruar ambasadorin për vizitën dhe ndimën që Arabia Saudite bën për institucionin që ai drejton. Unë shprehi falenderimet e mia për prezencën e ambasadorit këtu, i cili gjithmonë është një musafir i mirë pritur dhe vizita e ti i jep një rëndësi të veçantë edhe bashkësisë fetare islame, edhe besimtarve, por edhe shoqërisë sonë në përgjithësi. Mirënjohje të veçantë i shprehim edhe mbretit të Arabisë Saudite, ekselencës së tij Salman bin Abdulaziz, si dhe trashëgimtarit të fronit, shkelqësisë së tij Muhammed bin Abdulaziz. Zoti Gjellëshanu t'ju jep shëndet, jetë të gjatë, suksese të reja dhe gjithmonë të jemi sa më afër njëri tjetrit. Reisul ulema sqaroi se basia fetare islame me Arabinë Saudite ka bashkëpunim në shumë fusha të ndryshme, si ato arsimore, shkencore e deri te ato të bamirësisë. Ne me Arabinë Saudite në shumë sfera kemi bashkëpunim të ngushtë, veçanti në sferën e arsimit dhe studimeve islame si dhe më gjerë, ku kemi një numër të konsiderueshëm edhe të nxënësve, edhe të studentëve tanë. Kjo ka qenë edhe më herët dhe vazhdon që edhe më tutje të kemi student në qytete të ndryshme, sidomos në kryeqendrën e Arabisë Saudite Riyadh, Mekë, Medine dhe në shumë qytete tjera. Po ashtu marrëdhëniet tona janë edhe në sferën e organizimeve të ndryshme, qofshin ato të konferencave ndërkombëtare, pastaj marrëdhënieve me ministritë ndryshme të Arabisë Saudite, si dhe marrëdhëniet tona të hapura për investime në Republikën e Maqedonisë së Veriut, si dhe në shumë angazhime tjera të llojeve të ndryshme të aktiviteteve tona. Në takim me ambasadorin Faisal Gazi Ismail Hibzi i merrnin pjesë drejtuesit e drejtorive për ambasisë fetare islame dhe muftit e muftinive të basisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut.